Prag sfida kundër vlaznis nuk është e letë për të përgatitu në shtëpine partizanit. Lajmet nga Merkatoja sigurisht që është përqëndrojnë si lojtarët ashtu edhe trajnerin Kolela, por të ashmë të gjithë duhet të përshtaten me këtë situatë. Për më tepër, kjo është ndeshe e parë për vitin e rritë 2023 dhe skuadra e ka humbur disi ritmin, e kjo gjë nuk është vetëm për partizanin, po për gjitha skuadrat e tjera. Prej disa ditës janë duke u stërvitur në qendrës stërvitore me misionin për tani sur sa më mbarë dhe për të mbajtur kreun e klasifikimit për një kohë sa më të gjatë. Demat kanë zhvilluar një misore kunde Luzit, ku arritën të fitonin gjasht me një, me tre gollat e mensa, sa, do pjetën e hotit dhe golin e zekollit. Merdini ishte a i që realizoj për kavajasit. Fitoria sigurisht që është një lajmi mirë, por jo të gjitha lajmet janë të tila. Gjuliano Skuka vazhdon që të mos tërvit të ende me skuadrën, por zhvillon vetëm një fazë të punës. Edhe në ditën e misores, a i kreu vetëm disa vrapime rrethfushës, pas ta e pandeshen nga tribuna. Ka kaluar një gjendje gripale dhe nuk është në formën më të mirë. Sigurisht që për të vazhdojnë edhe sirenat nga Serie A me disa ekipe që po ngulmojnë për ta transferuar në këtë merkato, mirë po Demat nuk e lën të lirë pa 1 milion euro. Edhe Viktor Da Silva nuk është në formën e tij më të mirë, sepse rikthehet nga një mungesë gjatë dëmtimi, çka do të thotë se të dy rrezikojnë duelin kundër Vllaznisë. Një tjetër lojtar që bën me dhimbje koke Partizanin është Masanga Matondo. Mes fushor i shkatërues ka udhëtuar drejt vendlindjes së tij ti në Kongo për festat e fundvitit. Mirpo ai ka pasur probleme me udhëtimin, dhe ka ngecur aty për disa ditë. Ngarkesa fizike që ka në këmb nuk ja lejon të jetë pjesë e ndeshjes me Vllaznin, por mbetet për t'u parë gjatë këtyre ditëve. Ndërkohë Bruno Telushi është gati për të marrë gradat e generalit për para mbrojtjes.